Poșele? E, pe cap e de gandez, e de gandez. Kemi vaje pro, vesim o, është ki kamioni pro, da? Vajtëm se, unë zdosha e ka problema i. Merë me ujku, në lej gjurëmet. Mija është të punet e tëllë. Ja, ja, të bëjt që plane dhe direkt atë rëgjën. Shumë mirë dole e kur përma bëhë. Pen për ma? I drafë për për shumë. A 5 në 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 Sektor mbështimi, rritje, shtojnë.